Derona Kurtaj, zëdhënëse e kompanisë Hidrogjoni Jugor, njofton qytetarët e Prizrenit se është shkaktuar defekti në gypin transportues fi 600 mm tek lokacioni Natyra dhe se do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijes, por punëtorët ajo tha janë duke punuar dhe mbrenda ditës pritet që të rifilloj furnizimi me ujë të pijes për qytetarët e këtyre rrugëve. Rruga e Flamurit, Lagja Aralin, Lagja Ortakoll, Lagja Bajramcur, Burgu, stacioni policis Alfa, Shati Vlashnje, Gjukata, Rruga Derada, Mahalla Jeni Mahall, Lagja Arban dhe Lagja Jeta Ere. Të gjitha këto lagje të të kenë reduktime të ujtë deri në sanimin e defektit për cilin punëtorët janë duke punuar ka bërë të ditur zonja Kurtaj. Tek lokacioni në natyrë ka plasaritje të gypi transportues fi 600, brenda ditës sot me pritë të regulohet defekti në varsisht prej lojit të defektit të problemit, është loje ACC Asbest Cimento që ka plasaritje dhe pritë të brenda ditës sot me të kemi rikëtimin e furnizimit më ujë në pjesën e poshtë me të furnizimit. Po, tjetër, gjatë ditës do të furnizohen me ujën e pijes. Me rastin e sanimit të defektit, do të rikthehet furnizimi i rregullt me ujë të pijes për të gjitha lagjet e përmendura.